E bukur kjo. Kemi kaluar në rubriken Parlament në skenë. Sonte, zonë e zotri, në Parlament në skenë do të vi një përfaqësues, tamam përfaqësues i popullit. Do të vi artisti i madh i humorit, Rasim Thaçi Cima. Mirënova Cima. Mirë se erdhe. Rasim, mirë se erdhe. Mirë se gjen. Mirë je? Mirë, i koqa jam. Mirë, ku të si gjaku, se gjak, tër gjak, i ri, po, urdra. Po, kur një ditë unë isha me grunë, gruja më shukria, ajo e sare si dyli, unë i koqë. Tha e pëse rasim, tha shukria, sare ti koqë, tha shpo dytë koqë, nuk mujnë me konë. Arasim, fillimisht të falenderojmë nga zemra që erdhe këtu në Odeon, në rubriken Parlament në skenë kemi quajtur këtë rubrik ku zakonisht frekuentojnë artistët e humorit. Faleminderit. Ju si artist, këtu e 35 vite karrierë, tashi po kthehemi në një periudhë tjetër jetësore. A këtë qenë kështu humorist, shakagji, qapkën, kur ishe i vogël? Unë e di me një fjollë, e di që nona më ka thonë, djollë jam ti kur dy gu, kur je shumë i halit, shumë që shto ati qapken, po? Që ty ben e din shumë qapken, ku në këtë gjenë qafkat. Po? E di që më ka thonë nona, je kon i halit, kur dy gur bash nuk i ke la. Sa këtu, sa që atje, sa? Thonë, beshten kry. Mirë, cim, kur ke fillu të merësh më seriosisht me humorë? Me bashkëdëzimin e Rustemit, nënës Habibe, jëmë prodhu une. Kërim kohë i vogël, tani ma vënë ku unë këmë qenë, nuk e di, në ashtë nuk e di, e di një futbaler këmë qenë. Jëmë kohë leshkoq me pika i... E tani fillova mundzi, tash fillova muzbor, nuk e di shka u bo me mu kështë. Fenomen natyrë, mi po e di që pasoj, këtë është kjo shukria, gruje i me dashur. E mua, kër unë martu, në ju martu pak si me një, me atë që shqytojnë ati që full. Me shkus, me mësit. Me mësit. A i mësit i shke këtë gruje e me, se gruje e me vetë ke, me që shaj, si kanë pagua. A, gruze dhe mi theshin, a, cima, është, mëski gojle, Mel Gibson, hamonë. Kuko, Mel Gibson, leshkush, kuko, kërkun. Mirë po, kur vi këte onë, unë i thesha që shobre, gruenjë me doshtion, për mu, pa i rajke, s'kishë mërpore. Rasim, tha, mëski gojle, tha, unë i di që ki qef trosha, për qëfar trosha, aja i shkon si krone. Tha, grune ki si Britney Spears. Nese, mësme zëgot, atë natë, aja kujtë e ki që Mal Pacino, unë i kujtë e që jo Britney Spears, kur ja kum hek duvokin, ving, veç e disim ka këshirë gruën, e veç ka bon... Edhe? Veç ka bon, qëpërt, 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 i rot, fik, kur e rëdhëri, shka ko, hajta, mështut, pilezeti. Tashi, e vërtet, e me interesonë, a kush kanë qenë bashkëpunëtorë tu të parë në humor? Të parë duhet mi ju falendëru mbas pari RTK-së, ajo ka qenë TV... RTP-ja? RTP-ja, po me të vërtit se mës me pasjen RTP-ja nuk isha une sëdë, dhe më thonë Mustafa Lili, kërë redaktori, falendëre shumë ati se me të vërtit në atë kohët Jugoslavisë, ju e dini kërë konë në kohët sërbëve, dhe më thonë kalqu skeqe shumë patriotike dhe këgja të rona. Prandej, kisha pos dëshirë me dorë të rokit Mustafa Halilin, ju lutëm. Mustafa Halilin ka bon dhe bashkimin e dëmë dhe muë, lecit edhe qumilit. Mirë cim, qka je duke bërë këtyre ditëve në këto kohë tash para vitit 3, sigurisht presim projekte? Producent jemi është Nezhmi Mehmeti, nështë të keni ndëgjue, ajo është kanëtori mirë njohur. Jona, keni sjellë sonte njërin nga skeqet më të bukurat të projektit tuaj më të ri,
Për këtë gjë ju falenderojmë juve dhe sigurisht edhe Nezhmi Mehmetin, producentin tuaj. E ndjekim bashkë me publikun. Të falenderojmë shumë nga zemra për këto emocione që na solle, për këtë pikë humori, për këtë skeç të bukur. Sigurisht nuk do të lëm të shkosh nga këtu pa na tregu barem edhe një barcolet. Një barcolet jo, po një e vërtet. Unë me Lecin kom halo kontakt edhe me Qumilin. Ju e dini që në Prishtinë për në nëllet rrima 3 me 3, 3, 8 me 2 e tjera. Unë nëllet si shka me bon, kur telefoni Leci tha, rasim, tha unë nëllë rrima, s'po kom shka me bon të shpia, hajde dalëm, hajde. Shku me një kafe që tu në Prishtinë, XXL, nuk e di kur henu mrena, krejt femna, trejat, mira, por rrina, tu kur erdhe një dy, 2-3 mirë, se s'kishin venë ku mullë, a 2 karrika ishin tepër. Mirë dita gjatësi, mirë dita gjalec, a ka mundësi se s'pas ka venë atje, a ka mundësi mullë, urndani, ullën e mje, ullën ato, letë shu se mirë o puna mjetëne. Tash njona, a gjatësi im tha, mosu i dhënëve tha, leci tha, e lënë rolin, ma mjësëti, rolin e budallë, sa në këtash, jesu. Jo, thash, s'ka nevoj me lujtë rullin e budollës ma mjë se une. S'ka i vetë budollo. Tash mirë, nese, tash një una. A gjithë tha, ka mundësi, tha, më në dho ka një autogram, paraf, autogram, po. Une si ma i shkollum, me latë, vrrr, letë si me kam, vingë si gjongë. Mas i kohër në, tu i neta, tu fillon, tëp, mu më thirën telefon, thash, shpet me orë shpet, thash, letë së rime këtu dy qikat këtu, thash se mu më thirën... Po dalë shpet e shpet. Po shke shpet, se më duke që shukrit dhomi, a di shka shkuva, në këtej. Mas i rukë theve, thash, he, letë, qa bone, thara, se më tha, vetë, tha, jëmë kënojt. Qa u bone, letë, qa bone me këtu dy qikat, bashmi, si e shku ti, unë nëllë rrëma këtu tërë. Thash, letë, qa bone, tha rasim, tha, ku, si e shku ti, e u bo tërë, tha, dyav. Ue, tha shumë, vetë me veti, ku me di shka pas ka bo, fëllë mërë, tha, shtem plaze, shka ju bo në dyav. Dyav, tha, si u bo tërë, tha, dyav, ja u kumpi Coca-Cola. Rasim, të të mbajmë edhe për javë të tëra, humor ytë në asjelë për herë gaz, metafora, alegoria, sarkazma, jenë aty brenda, kështu në ke dhënë e këtu 35 vite më heret. Shumë të falimderit që ishe me ne. Zonë e zotri, Rasim Thaçi, Tima. Falimderit.